Jo, se ka shit lokalin. Jo, kemi marrë kështu biznesin, ja kemi ble. Ja, keni ble biznesin. Edhe jemi të pununa tri motrat. Jemi shpërngul pi atje, jemi ardhë krejt këtu. Tash mas. Kjo te, kjo, ajo, kjo, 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 po. E, sa jau ka shit? Nuk është për ansimi diti, lirë e kemi. Jo, është ndo që së jo, unë e kam edhe dy herë më të madh. Lokalin a? Po te, lokalin, lokalin, lokalin. E, pa e kemi marrë. Sa? Muj. Muj. Kë, kë, që pa lirë. A, shene që është. Gjithë ka këshyrë më jau shtifsha unë njerëzve. Se zvishë të në vlo. Se sa kështë e lonë ti? Në? 700. Qysh? Sa sa? Leka? Oje, ojro. Ojro? 700 euro. 700 ojro. A i në parat mi pati? Këtë më zhysh ato një. Po, Si forën e ku.